Pandemia COVID-19 ka krijuar një situatë të vështirë ekonomike tek shumë familje ku përjashtim nuk bëjnë as ato të policëve të rënë në kryet e detyrës. Për të qenë pranë tyre në këtë ditë, me një kontribut të saj nishte edhe Agjencia Investigative Stop Krimit, e cila në bashkëpunim me biznesmen vendas dhe që jetojnë jashtë Shqipërie, dhuroi 65 pako ushqimore. Ato u dorëzuan në komisariatin e policisë së Shkodrës, ku do të grumbullohen me donacionet e tjera e më pas t'i shpërndajnë këtyre familjeve. Jemi sot këtu në Shkodër për t'i dhënë disa ndihma familjeve të rënë detyrë policëve dhe sot unë kam ardhur për t'i falendëruar disa bashkëpunëtorë të agjencisë. Falenderoj të gjithë komisariatin e policisë të Shkodrës se u gjendën më një herë sapo ne i çumë një mesazh, ato ishin gatshëm për bashkëpunuar me Agjencinë Investigative Stop Krimit me qendrën në Tiranë. Dhe të gjithë ne kemi pruar 65 pako. Të gjitha këto paka ushqimore do i shpërndajnë, ja ka marrë përsipër Komisariati i Policisë Shkodër për t'i shpërndarë. Duke parë dhe situatën pandemike në të cilën po kalon mbar bota, gjithashtu normal edhe vendi ynë, lindi ideja që të merret kjo iniciativë në ndihmë dhe si kontribut për familjet e punojësve të policisë të rënë në krye të detyrës dhe për shkak të detyrës. Të them të drejtën, kontributi është i madh, është i shpërndar gjeografikisht në vende të ndryshme të botës. Nuk është iniciativa e parë, është në kuadrin e vaçës të shumë aktiviteteve që po organizon kjo agjenci. Kontributi i saj do shtrihet në mbar Shqipërinë. Zakonisht do preken to grup target grupet në cilën janë nevojë dhe kanë probleme të theksuara sociale ekonomike. Ky kontribut i ardhur në këto momente është edhe një mesazh për të gjithë ata që kanë një mundësi sa do të vogël, që të jenë pranë familjeve të policëve të rënë në kryet e detyrës, ku në të gjithë vendin numërohen rreth 260 efektiv që kanë humbur jetën me uniformën e shtetit.